Jam shumë I lumtur që bashkë me Linditën, ministren tonë të mrekullueshme të arsimit, mund t'ju urojmë gjithë mësuesve të Shqipërisë, ose domos atyre të Tiranës, bashkisë tonë, gëzuar festën e 7 marsit. Ne kemi kopshtin e dijes, ku shumë dhënës I kanë dedikuar një pemë që do tjetë këtu me 10 vite mësuesve të tyre. Shumë krenare që kam mundësinë sot pa dyshim të jem krah këtyre mësuesve të talentuar dhe t'i uroj gëzuar 7 marsin, pa dyshim na presin betejat të reja për të fituar, për qenë gjithë bashkë dhe si gjithmonë skuadra e arsimit për shënuar vetëm cilësi dhe sukses.